U ktheva tek problemet e mia. Pas deklaratës së bujshme, Bora ngacmon sërish rrjetin. Moderatorja Bora Zemanin duket se tashmë i është rikthyer problemeve të saj. Me anë të një postimi në Instastoria tregon se është rikthyer në Shqipëri duke cituar kështu dhe shprehen. U ktheva tek problemet e mia. Ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Kujtojmë se më herët ajo postoi një video teksa ndodhi në aeroport, ku në sfond dëgjoi një zë që thoshte: "Kam 99 probleme, por po injoroj të gjitha dhe po hipi në avion." Thank you.